Garancitë ofruara shumë të diskutuara nga opozita nuk i mjaftuan kompanisë kineze për të vijuar punimet në rrugën e Arbrit. Prej ditësh kompania ka ndërprerë punimet pasi ka rritur kërkesat e saj për ndërtimin e rrugës. China State Construction ka paraqitur pranë Ministrisë së Transportit një tjetër projekt kur kërkon më shumë se kontrata e prezantuar në fillim të vitit. Rritjen e pretendimeve së fundi e pranoi dhe Ministri i Transportit, kur bëri të ditur se një grup pune do të vlerësojë ofertën e re të kompanisë. Janë paraqitur disa ndryshime në vlerat e projektit si rrjedhoi e pretendimeve për ndryshime të rëndësishme në do të thoja në tiparet gjeofizike të kësaj rruge dhe ne me grupin e punës autorizuar nga ligji për negociata do të shqyrtojmë të gjitha këto pretendime. Por duket se grupi ndërministror i punës nuk do të mjaftojë për të arritur në përfundim nëse do të pranohen apo jo kushtet e reja të kompanisë kineze, na duhet të paguajmë konsulent të huaj. Avokatura e shtetit ka hapur zyrtarisht procesin e kontraktimit të studios konsulente për vlerësimin teknik dhe financiar të projektit. Disa muaj më parë ndërtimi gati 27 kilometrave të mbetur në rrugën e Arbrit, ngjalli debate në Komisionin e Ekonomisë dhe në Parlament. Opozita kundërshtoi procedurën e veçantë dhe të përshpejtuar të miratimit të projektit në Parlament, por mbi të gjitha përbarrën që merë qeveria shqiptare duke u angazhuar të paguaj nga buxheti kompaninë kineze nëse fluksi automjeteve me pagesë në këtë aks nuk do të jetë i mjaftueshëm.